Në lajme do të ndiqni 30 vjetori I themelimit të dhomës së tregtisë në Gjirokastër ka mbledhur jo vetëm biznesmen të qarkut, por edhe ministra e deputet. Ende disa zona në qarkun e Gjirokastrës vijojnë të vuajnë pasojat e përmbytjeve, por për deputetët Kumbaro dhe Golemi situata do të përmirësohet dhe do të nisë kompensimi I banorëve. Ministria e Ekonomisë bën publike datat se kur pensionistët dhe personat me aftësi të kufizuar do të marrin shpërblimin nga qeveria shqiptare. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga epi Dhjetor. Zonja dhe zotrinj, ju përshëndetje, ftoj të ndiqni edicionin informativ të lajmeve. 30 vjetori I themelimit e zhvillimit të dhomës së tregtisë në Gjirokastër mblodhi sot jo vetëm biznesmen të qarkut, por edhe ministra e deputet. Ministria e Sipërmarrjes Sonila Qato tha se reforma e qeverisë do të sjellë një klim pozitive në vend për sa I përket biznesit. 30 vjetori I dhomës së tregtisë Gjirokastër ka mbledhur bashkë përfaqësues të bizneseve të rajonit të Jugut. Në aktivitetin e organizuar me këtë rast kanë qenë të pranishëm edhe ministrat Qato e Kumbaro, të cilat kanë theksuar rëndësinë e përmirësimit të klimës së biznesit në vend dhe mbështetjes për sipërmarrjen. Është vërtet kënaqësi të marr pjesë në një event kaq të rëndësishëm për dhomat e tregtisë, e cila ka bashkuar për hir të së vërtetës, me rast e 30 vjetorit të dhomës së tregtisë së Gjirokastrës, të gjitha dhomat e tregtisë së qarkut dhe të jugut të Shqipërisë. Ne pam dhe kemi të ftuar shumë kryetar të dhomave të tregtisë të Durrësit, të Përmetit, të Kërcyrës, të Vlorës, me të cilën gjejmë rastin për të ndarë edhe vizionin që ka qeveria shqiptare në raport me mbështetjen që kërkon të japi sipërmarrjes në vend. Ndaj pjesëmarrja ime këtu është një tjetër mbështetje dhe një tjetër kontakti drejt për drejt që unë si zyrë dua të kem me çdo sipërmarrës në vend për shkak të gjitha problemeve apo sugjerimeve, propozimeve që ata mund të kenë për t'ia bërë drejt për drejt qeverisë nëpërmjet zyrës së Ministrit të Shtetit të Mbrojtjes së Sipërmarrjes. I falenderoj shumë nga ftesa, ishte kënaqësi pjesëmarrja ime këtu. Nuk ka raporte të këtij niveli. Qeveria ka marrë përsipër të kryejë një reformë shumë të rëndësishme, deregullimi dhe ristrukturimi të gjitha institucioneve për t'i vënë në funksion të bashkëqeverisjes dhe të bashkëqeverisjes dhe me sipërmarrjen në vend dhe me biznesin. Pasi ne shikojmë biznesin si një partner të qeverisë në rimëkëmbjen e zhvillimit ekonomik të vendit. Ndaj raporte të tilla nuk kemi, ndërkohë që jemi duke punuar shumë fort për të përmirësuar klimën e biznesit në vendin tonë, për ta ndjerë biznesin shumë komod për të zhvilluar investimet e tyre në vend, për të rritur numrin e të punësuarve. Jemi në hapat e para të marrjes së kësaj reforme. Ndaj koha besoj se do tregoj që do ketë përmirësim të ndjeshëm brenda këtij mandati të qeverisës në rritjen ekonomike të vendit, së bashku me biznesin dhe me politika që do bëjë qeveria. Është një moment I rëndësishëm që është në fakt jo vetëm aktiviteti I biznesit. Duhet themi që është një farë mënyre historiku I 30 viteve të fundit të ekonomisë dhe të jetës tregtare dhe ekonomike të Gjirokastrës, që në kujdesin e dhomës tregtisë Gjirokastrës organizohet sot si një moment jo vetëm për të kujtuar, por edhe për të reflektuar se çfarë duhet bërë më mirë. Nuk duhet harrojmë që biznesi I Gjirokastrës, ashtu sikur se janë dhe njerëzit, reflekton atë lloj kulture që është puna, sidomos bizneset e Dropullit, por edhe të zonave të tjera të qarkut janë gjitha biznese që me forcat e tyre e kanë nisur në rrugën më të natyrshme punën, por edhe më të shëndetshme njëkohësisht. Mua më vjen shumë mirë që këtu janë të gjitha brezat e këtij biznesi 30 vjeçar dhe jam po aq e kënaqur që sot në këtë aktivitet qeveria merr pjesë jo vetëm me deputetët, le të themi, por e shumicës, por edhe me përfaqësuesen më të rëndësishme të qeverisë për sa I përket biznesit, që është ministria Qato, që ne kemi quajtur avokatët të botës së biznesit. Gjithashtu është e rëndësishme dhe për faktin se nuk janë vetëm bizneset e qarkut Gjirokastrës. Sot marrin pjesë përfaqësues të gjitha dhomave tregtisë që nga Durrësi, Vlora, Fieri e Merat, sepse besoj që biznesi nuk është më një aktivitet individual I një tregtari apo I një biznesmeni, është një aktivitet që bëhet në rrjet dhe është një aktivitet të cilin qeveria në politikat e saj në këtë mandat të dytë e ka prioritare për ta mbështetur qoftë nëpërmjet sistemit
të bashkëpunimit fiskal, qoftë nëpërmjet mekanizmave të tjerë incentivues në investimet publike, të cilat nuk janë vetëm publike, janë të tilla që të ndihmojnë dhe të krijojnë një mjedis të favorshëm për biznesin. Kush më shumë se biznesi Gjirokastrës e meriton këtë? Jemi sot në 30 vjetorin e dhomës së tregtisë Gjirokastër. Sigurisht si gjirokastrit krenojmë me shumë gjëra të këtij qyteti, por është dita ku duhet krenohemi edhe të shprehim mirënjohjen për gjitha biznesmen, gjitha investitor, të cilët i kanë dhënë emër Gjirokastrës me punën e tyre, me përkushtimin e tyre. Unë edhe si përfaqësues i Gjirokastrës do jem zëri i këtij qyteti dhe veçanërisht i biznesit për çdo problematikë që ata do të kenë në të ardhmen. Sigurisht qeveria e ka parë biznesin me prioritet. Sot kishim edhe ministren e biznesit, pra është një risi, po themi, në kabinetet qeveritar shqiptar. Unë uroj më të mirën për këta burra, gra, të cilët kanë bërë më të mirën për këtë qytet dhe sigurisht duke bërë një zhvillim ekonomik të këtij qyteti, më shumë punësim, ta gëzojnë 30 vjetorin dhe të vazhdojnë akoma në këtë ritëm edhe në këtë performancë. Faleminderit. Atëherë vendi sotëm ishte me rastin e 30 vjetorit të krijimit të dhomës tregtisë dhe industrisë qarku Gjirokastër. Ashtu sikur se edhe ju e dini, qarku Gjirokastër përfaqësohet me biznese me potencial të madh, të cilët kanë dhënë zhvillim jo vetëm ekonomik, jo vetëm rajonit ton, por edhe në nivel kombëtar, ndërkombëtar. Shumë nga kompanitë tona sot prefermojnë denjësisht edhe në tregjet ndërkombëtare. Ishte një kënaqësi që pati një interesim dhe një seriozitet edhe nga ana e qeverisë, me pjesëmarrjen e saj vetë të zonjës Dhjetor, ministres së përmarrjes, deputet e qarkut, ministre Kumbaro, i falenderojmë për këtë angazhim që u bën pjesë e kësaj feste të dhomës tregtisë. Urojmë që klima e nisur, përmirësimi i klimës me biznesin, ndërmjet biznesit dhe qeverisë, të vazhdojë në hapa akoma më të mirë. Rreth 20 biznese potenciale me performancë ndërkombëtare zhvillohen në Gjirokastër. Bizneset ishin dhe më të dëmtuarat nga rreshjet e dendura të fillim muajit. Vetëm në Gjirokastër numri i bizneseve që pësuan dëme të konsiderueshme me shifra deri në 300.000 euro, si pasojë e përmbytjeve shkon në mbi 20. Vijojmë të tjera informacione, ende disa zona në qarkun e Gjirokastrës vijon të jenë të izoluara për shkak të përmbytjeve që kapluan vendin disa ditë më parë. Ndërkohë, për deputetët Kumbaro dhe Golemi, situata do të përmirësohet me ndërtimin e urave dhe rregullimin e rrugëve, ndërsa do të ketë dëmshpërblime për banorët e prekur nga përmbytja. Edhe pse situata nga përmbytje tashmë ka kaluar, sërish dëmet që lan pas këto përmbytje ende nuk janë riparuar. Ndihmat e ardhura në Gjirokastër nga rezervat e shtetit për 200 familje duket se janë të pamjaftueshme, pasi në qarkun e Gjirokastrës janë disa zona ku ende komunikimi mungon. Dëmtimi i urave në Dropull dhe dëmtimi i disa segmenteve rrugore rurale kanë mbajtur që prej më se 10 ditësh banorët të izoluar. Por deputetët e qarkut të Gjirokastrës, Mirela Kumbaro dhe Flamur Golemi, janë shprehur se faza e emergjencës u përballua me sukses nga qeveria dhe pushteti lokal, teksa grupet e ngritura në prefekturë në çdo bashki të qarkut po nxjerrin të dhëna të sakta për sa i përket dëmeve jo vetëm në infrastrukturë, por edhe në banesa. Së shpejti qeveria shqiptare kanë theksuar Golemi e Kumbaro do të bëjë kompensimin e familjeve të dëmtuara. Kaluam momentin e emergjencës në qarkun e Gjirokastrës për sa i përket fatkeqësive natyrore që ndodhen, donse ishin përgatitur për shkak të parashikimeve të motit. Duhet themi gjithashtu që fal investimeve të bëra në 2 vitet e fundit në argjinatura dhe në sistemin e kanaleve kulluese, arritëm në fakt të minimizojmë maksimalisht dëmet, pavarësisht se numri i rreshjeve, sasia e rreshjeve ishte shumë e madhe se sa në vitin 2015, numri i dëmeve ishte më i vogël. Besoj që u menaxhua mjaft mirë nga shtabi i emergjencës kryesuar nga prefekti i qarkut Gjirokastrës, i cili ishte në komunikim çdo një orë me qendrën dhe me të gjitha ministrit e linjës dhe pati një mobilizim shumë të madh dhe koordinim midis autoritetit shtetëror të rrugëve, OSHE-s dhe forcave të mbrojtjes. Sigurisht, mbas momentit të kalimit të emergjencës vjen momenti i bilancit të dëmeve që ka filluar në fakt paralel me menaxhimin e situatës. Duhet kuptojmë që prioritet ka bilanci i projekteve publike, siç janë shëmbjet e rrugëve, disa ura, për shembull në Dropull kemi rreth 3 ura të dëmtuara, disa pasarelave në Bashkinë e Përmetit, të cilat për ne kanë prioritet edhe kur vjen puna e riparimit dhe e çdëmtimit, sepse në fakt janë
rrugë lidhse që bllokojnë fshatrat. Jo më larg se dje unë kam pasur një tjetër njoftim për një shkarje dherash në Borock të Përmetit, ku edhe në bashkëpunim me bashkitë përkatëse po përpiqemi të koordinohemi që të zgjidhim problemet e ditës, por edhe të bëjmë një bilanc më afatgjatë që kërkon sigurisht investime siç janë riparimi i urave. Natyrisht kjo ka një procedurë caktuar, prefekti i Gjirokastrës ka mbajtur një bilanc shumë të qartë, por raporton dhe ne po bëjmë planin e menaxhimit për financimin, qoftë përmes kompensimit, qoftë përmes financimit dhe ndërhyrjes së forcave të ushtrisë atje ku është e mundur me vepra publike. Kjo është në fakt logjika për qarkun e Gjirokastrës dhe besoj kjo është e njëjta logjikë që ndiqet në të gjitha qarqet ku ka pasur dëmtime. Unë kam theksuar edhe herë të tjera bashkëpunimin e mirë që ka qenë midis pushtetit qendror, pushtetit lokal për situatën që kaluam gjatë përmbytjeve. Sigurisht jemi në fazën e dytë për të caktuar dhe për të marrë me problematikën që bëri kjo ngjarje dhe kjo situatë emergjence. Aktualisht grupet e punës bashkisë janë në terren për të përcaktuar gjithë problematikën edhe dëmet e shkaktuara nga kjo përmbytje, në bashkëpunim me prefektin e qarkut Gjirokastër. Sigurisht edhe ne si deputet po ndjekim të proces. Aktualisht janë disa fshatra akoma të bllokuar, qoftë në zonën e Cepos, qoftë në zonën e Dropullit. Janë fshatra të cilët po punohet, së pari të bëhet e rëndësishme është kalueshmëria dhe hapja e rrugëve. Unë e kuptoj edhe situatën që ndodhen këto familje në këto vështirësi aktualisht, ku nuk kanë mundësi të komunikojnë me qendrën. Jemi përpjekur për t'u lehtësuar dhimbjen, qoftë duke çuar ndihma. E di që janë shumë pak për atë nevojë që kanë këto familje. Ne shpresojmë shumë shpejt së pari të bëjnë të kalueshme rrugët dhe sigurisht do vazhdojnë në proces i verifikimit të dëmeve dhe i kthimit bazë të gjithë këtyre dëmeve që ka shkaktuar kjo përmbytje. Faleminderit. Vendi ynë u përfshi para disa ditësh nga një mot i pazakontë i cili solli dëme të konsiderueshme për shkak të vërshimit të përrenjve dhe lumenjve. Fatmirësisht nga përmbytjet nuk pati viktima në njerëz. Ministria e Ekonomisë ka bërë publike sot datat se kur pensionistët, por edhe personat me aftësi të kufizuar do të kenë mundësi të marrin shpërblimin e fundvitit dhënë nga qeveria shqiptare. Qeveria ka parashikuar shpërblimin e të gjithë pensionistëve në 3.000 lekë të reja për festat e fundvitit, ndryshe nga një vit më parë Ministria e Financa ka filluar procedurat për dhënien e këtij shpërblimi për të mos vonuar marrjen e lekë nga anët e moshuarve. Mësuese shpërblimi pensionistëve do të jepë para datës 30 dhjetor. Ministria e Financa ka miratuar fondi për 1.8 miliard lekë për shpërblimin e pensionistëve dhe pritet që t'i kalojë Institutit të Sigurimit Shoqëror këtë fond. ISSH do të nxjerrë listën e përfituesve për më shumë se 650.000 pensionistëve. Më pas do të jetë posta shqiptare e cila do të shpërndajë lekët tek pensionistët. Pritet që të miratohet një kalendar për shpërndarjen e këtyre lekëve në mënyrë që mos të ketë radhë. Ministria e Financës sqaron se shpërblimi do të jetë 3.000 lekë për çdo pensionist dhe në rastin kur janë 2 pensionistë në një familje do të përfitojnë në 2 për shpërblim. Në vitet e kaluara qeveria ka treguar rezervuar pensionistë që vijnë nga një njëjta familje duke bërë pjesë të skemës përfituesve në kryefamiljarët. Ministria e Financës bën me dije se pjesë e skemës së shpërblimit do të jenë dhe familjarët me ndihmë ekonomike. Vendimi i posaçëm për shpërblimin e fundvitit pritet miratohet në mbledhjen e jashtme të qeverisë. Për shpërblimin e pensionistëve dhe familje me ndihmë ekonomike duhet që Këshilli Ministrat miratojë vendimin i cili jep $18 milion ISSH për të shlyer të moshuarit. ISSH nga ana e saj nxjerr numrin e përfituesve që ja kalon kompetencën e shpërndarjes së shpërblimit post shqiptare, e cila bën ndarjen e pensioneve. Shpërblimi në radhë të pensionistëve do të përfitojë të gjithë, duke filluar nga të moshuar që marr pension në fshatet e qytetit, duke të vijuar me ish ushtarak pensionet e posaçme, pension familjare të tjerë. Çdo person që ka një pension nga shteti do të marrë shpërblim për 3.000 lekë të reja. Për shpërblimin e pensionistëve familjarë me ndihmë ekonomike duhet që Këshilli i Ministrat miratojë vendimin i cili jep $18 milion ISSH-s për të shlyer të moshuar për festat e fundvitit. Shpërblimi i pensionistëve do të jepet para datës 30 dhjetor. Ministria e Financës ka miratuar fondin 1.8 miliard lekë, më pas do të jetë posta shqiptare, e cila do të bëjë shpërndarjen e lekëve tek pensionistët. E me zhvillimet më të fundit nga rajoni dhe bota na njojnë minutat në vijim. Në prag të zgjedhjeve në Alabama, presidenti amerikan Donald Trump regjistroi një mesazh audio në mbështetje të kandidatit republikan për senatin, i akuzuar për abuzime seksuale. Mesazhi i publikuar nga ekipi i fushatës së Roy Moore, numri 1 i Washingtonit, theksoi se agjenda e tij nuk do të zbatohej nëse Moore do të humbiste. Kreu i shtëpisë së bardhë po përdor të gjithë ndikimin e tij politik në favor të gjykatësit, i cili garon përballë demokratit Doug Jones. Trumpi mëshon faktit se republikani i ka mohuar në mënyrë të vazhdueshme akuzat e disa grave për ngacmime seksuale, përgjithsisht në kohën
kur ato ishin adoleshente. Zgjedhjet e së martës mund të ndryshojnë balancën e pushtetit në Senat para zgjedhjeve të mesit të mandatit për Kongresin. Një grua pretendon se Mure kishte ngacmuar kur ajo ishte 14 vjeç, ndërsa një tjetër thotë se burri ka dashur ta përdhunoj. Gjatë manifestimit të mbajtur mbrëmjen e së hënës, republikani ripërsëriti qëndrimin e tij, duke pyetur pse akuzuesit kishin pritur 40 vjet para se të ngrinin akuzat. Duke folur krye ish kryestrategu të Trumpit, Steve Bannon, përpara një turme e cila të rrisë slogane pro-ti, Mure citon shpesh Biblën. Trump e mbështetin 70 vjeçarin edhe gjatë një aktiviteti në Florida ditën e premte, ndërsa shumë republikanë të tjerë si lideri i shumicës në Senat, Mitch McConnell, e kanë distancuar veten nga kandidati i partisë. Një person me një pajisje artizanale shpërthyese në trupin e tij shkaktoi panik në një nga zonat më të populluara të trafikut ndërqytetas të New Yorkut, pas shpërthimit ndoshta të pjesshëm të saj në orët e para të pikut të mëngjesit të së hënës, duke plagosur veten dhe 3 të tjerë. Kryebashkiaku i New Yorkut Bill de Blasio e quajti këtë si një përpjekje dështuar për sulm terrorist. I dyshuar i incidentit të ndodhur në terminalin e autobusëve Port Authority, vetëm pak bloqe larg Times Square, është identifikuar si Akayed Ullah nga Komisioni i Departamentit të Policisë së New Yorkut. Ai ka djegje dhe çirje me 3 persona të tjerë, përfshirë një oficer policisë që është plagosur lehtë. Arma në fjalë shpërthyese ishte një bombë në formë tubi që ishte fiksuar në ripin e mesit të dyshuarit, njoftoi policia. Guvernatori i New Yorkut Andrew Cuomo, teksa foli në një konferencë për shtyp pranë ngjarjes, e përshkroi pajisjen të një niveli amatoresk. Bill de Blasio tha gjatë një konference se incidenti i ndodhur në orët e pikut të lëvizjes ishte një përpjekje e dështuar për sulm terrorist. Si newyorkez, jetët tona janë të lidhura pashmangshmërisht me metrot, por kur dëgjojmë për një sulm në sistemin ton, atëherë është jashtëzakonisht shqetësuese, tha de Blasio. 3 gra që akuzojnë presidentin Donald Trump për ngacmime seksuale kërkuan një hetim nga Kongresi për këtë çështje. Gjatë një konference për shtyp në New York, ata akuzuan Trumpin për prekje pa leje, puthje me zor, poshtërim ose ngacmim. Pas konferencës për shtyp, Jessica Leeds, Samantha Holvey dhe Raquel Crooks i shpjeguan akuzat e tyre në një emision televiziv. Konferenca për shtyp e ditës së hënë organizuar nga kompania Brave New Films, e cila muajin e shkuar shfaqi një dokumentar të titulluar 16 gra dhe Donald Trump për akuzat e bëra nga disa femra. Leeds, Hovli dhe Crooks i bën të njohur akuzat e tyre që para zgjedhjeve presidenciale në SBA, por pretendimet e tyre morën hov sërish pas skandalit të Harvey Weinstein, që tashmë ka përfshirë shumë figura të tjera të Hollywoodit. 3 gratë në një program të NBC-s folën për përvojat e këqija që kishin pasur me Trumpin dhe thanë se Kongresi ka hetuar disa antarë të tij, prandaj duhet të hetoj edhe Trumpin. Por shtëpia e Bardhi hodhi poshtë akuzat, për të cilat tha se janë përgënjeshtruar që gjatë fushatës e mbi të gjitha nga votbesimi që qytetarët amerikan i dhanë Trumpit. Sipas shtëpisë së Bardh, koha dhe absurditeti i akuzave të reme bashkë me turneun e reklamimit që po i bëhet thjesht konfirmon se kanë pas motive politike. Policia në Katalonjë nisi transferimin me forcë të veprave mesjetare të artit sipas urdhrave të Madridit në kuadër të betejës ligjore për pronësinë me krajinën fqinje të Aragonës. Operacioni që nisi të hënën përfshin 44 objekte që mban në Muzeun Katalanas të Lleidas, por që vijnë nga manastiri i Sienas. Sipas krajinës së Aragonës, veprat e artit u shitën ilegalisht nga murgeshat e manastirit. Një gjykatë spanjolle vendosi në vitin 2015 se Aragona kishte të drejtë, por Katalonja refuzoi të dorëzonte veprat e artit. Urdhri për transferimin e tyre me forcë nga policia u dha nga Ministria e Kulturës në Madrid pas një peticioni të një gjykatësi në Aragon. Sigurisht që marrja me forcë e veprave të artit u prit me rezistencën e katalanasve që u përballën me policinë, megjithse nuk mundën që të ndalojnë operacionin e saj. Tensioni mes Madridit dhe Katalonjës është mjaft i lartë për çështjet e pavarësisë. Vendimi i qeverisë qendrore në Spanjë vjen ndërsa ajo ka kontrollin e krajinës rebele e nga katalanësit është cilësuar si plaçkitje e pasurisë së vendit të tyre. Shumë spanjoll thonë se ndërsa vendimet e gjykatës nuk duhen diskutuar, manastiri i Sienas ka vepra arti të shpërndara në Madrid, Toledo, Salamanca e madje edhe në SBA, por nuk ka raporte që ketë kërkuar edhe kthimin e tyre. Rikthehemi me informacionet në vend. Instat thot se papunësia në vendin tonë është ulur me 13.6%. Ndikim të madh në uljen e papunësisë ka sektori i industrisë. Instituti i Statistikave raportoi se në 3 mujorin e tretë të vitit shkalla e papunësisë në vend ishte 13.6%. Kjo shkallë është 1.1% më e ulët se sa e njëjti 3 mujori një viti më parë dhe 0.3% më pak se 3 mujori i dytë këtij viti. Referuar shifrave të anketës së forcave të punës, vjen re disa tendenca të tregut. Së pari, sektorët që kanë gjeneruar më shumë punësim kanë qenë shërbime dhe
industria në raport me 3 mujorin e 2016-s, ndërsa bujqësia ka vijuar të kurse në raportin femra dhe meshkuj të papunë shkalla mbetet më e lartë tek të dytët. Instat vlerëson se në 3 mujorin e 3 të vitit 2017 shkalla e pjesëmarrjes në forcat e punës për popullsinë 15 deri në 64 vjeç është 67.1%, krahasuar me 3 mujorin e 3 të vitit 2016, shkalla e pjesëmarrjes në forcat e punës është 0.2 pikë përqindje më e ulët. Krahasuar me 3 mujorin e mëparshëm, ky tregues është rritur me 0.3 pikë përqindje. Për femrat shkalla e pjesëmarrjes në forcat e punës është 58%, ndërsa për meshkujt ky tregues është 76%. Për meshkujt shkalla e pjesëmarrjes në forcat e punës është 18 pikë përqindje më e lartë se sa për femrat. Krahasuar me të njëjtin 3 mujor të vitit 2016, shkalla e pjesëmarrjes në forcat e punës për femrat ka rënë me 1.2%, ndërsa për meshkujt është rritur me 0.7%, thuhet në anketë. Pjesën ndërmuese të pjesëmarrësve në forcat e punës e përbën grupi i atyre që i përkasin moshës 30 deri në 64 vjeç me 77.5%, kurse tek të rinjt shkalla e pjesëmarrjes mbetet relativisht më e ulët me 45.2%. Shkalla e punësimit për meshkujt 15 deri në 64 vjeç është 64.7%, ndërsa për femrat 50.5%. Krahasuar me të njëjtin 3 mujor të vitit 2016, shkalla e punësimit për meshkujt është rritur me 1.3%, ndërsa për femrat ka rënë me 0.3 pikë përqindje. Shkalla e punësimit të rinjve është 33.5% për popullsinë 30 deri në 64 vjeç në 3 mujorin e 3 2017. Shkalla e punësimit është 69.3%. Ritmi vjetor i rritjes së punësimit për popullsinë 15 vjeç e lartë nga 3 mujori i 3 i vitit 2016 në 3 mujorin e 3 të 2017-s është 1.9% në vizonin stat. Nga ana tjetër, me terma vjetor, rritja e punësimit sipas sektorëve kryesor të ekonomisë është 8%, në sektorin e shërbimeve 0.8%, në sektorin e industrisë, në sektorin e bujqësisë pati një rënje të punësimit prej 3.8%. Krahasuar me 3 mujorin e mëparshëm në 3 mujorin e 3 2017, punësimi për popullsinë 15 vjeç e lartë pësoi një rritje prej 1.4%, punësimi u rrit në sektorin e industrisë me 3.4%, në sektorin e shërbimeve me 1.6% dhe në aktivitetet bujqësore me 0.1%, thuhet në anketë. Papunësia mbetet më e lartë për meshkujt nëse do t'i referohemi shkallës zyrtare të papunësisë. Kjo shkallë tek meshkujt është 14.3% dhe për femrat 12.6%. Shkalla zyrtare e papunësisë për të rinjt është 26%. Me terma vjetor, shkalla e papunësisë të rinjve shfaq tendencë në rënje. Krahasuar me 3 mujorin e 3 të vitit 2016, shkalla e papunësisë për të rinjt në 3 mujorin e 3 të vitit 2017 është 1.4% më e ulët. Krahasuar me 3 mujorin e 2 2017, shkalla e papunësisë për të rinjt ka psuar një rënje prej 0.4%. Shkalla e papunësisë për grup moshën 30 deri në 64 vjeç është 10.6%. Në terma vjetor, ky tregues pësoi një rënje prej 1.1%. Krahasuar me 3 mujorin e mëparshëm për këtë grup mosh, shkalla e papunësisë ka rënë me 0.2%, thuhet në anketën e Instat. Është momenti të shohim parashikimin e motit për 3 ditët në vijim. Gjyrokaster.com, dritarja juaj e informacionit, vetëm në një faqe. Showbiz, sport, kultur, lajme politike, ekonomi, koncept i ri në gjithçka, ndryshe nga të tjerët. Gjithçka me një të vetme. Dritarja juaj e informacionit në çdo hap, kudo që të ndodheni. Gjyrokaster.com. Dhe jemi gjithmonë më pranë. Ka qenë gjithçka e përgatitur, unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirupafshim.
Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Dekor.